Mëra mi që jemi spostuar në këndin e intervjistës me thurin special të mbrëmjës, sot do të bisedojmë me ish-ministrin e integrimit, aktualisht kryetare Komisionit Parlamentar për Integrimin në Kuvendin e Shqipërisë dhe deputete e Partisë Demokratike zonjën Majlinda Bregu. Zonja Bregu, mirë se erdhët. Mbrëma. Fakt, pas dy ditësh, deri diku debate, shpeshherë edhe përplasje në Komitetin e Stabilizim Asocimit, ishte mbledhja 6 e këtij komiteti, paktën në përfundim arritët në një lloj kompromisi, po e quajmë kështu, për të mirën e integrimit. Real ky kompromis dhe çfarë, sepse keni ka pasur një pjesë diskutimit sot me dyert të mbyllura në komitet. Çfarë i that ndërkombëtarëve sot? Atëherë ne kemi deklaruar dhe do të qëndrojmë të gjithë qasjes tonë se procesi i integrimit evropian të vendit është një proces madhor në të cilin interesat kombëtare të shqiptarëve dhe të Shqipërisë janë përpara interesave të ngushta politike dhe partiake. E kemi thënë këtë gjë kur ishim në majorancë dhe në qeverisje, dhe sa herë kemi ofruar konsensusin për opozitën e atëhershme, ishim të bindur se po bëndim një akt i cili do t'i shërbente Shqipërisë dhe shqiptarëve. Do të vazhdojmë ta bëjmë çdo ditë këtë dhe jemi në koherencë të plotë me qëndrimin ton, dje si majorancë dhe sot si opozitë, në respekt të përsërisë të vullnetit të qytetarëve shqiptarë që janë 90% sot që e mbështesin ende procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ktu nuk besoj se ka asnjë dyshim. Opozita e Partisë Demokratike nuk ka asnjë të ngjarë dhe nuk do të jetë opozita bojkotuese, bllokuese, penguese, opozita e cila i dënoi shqiptarët vetëm për faktin sepse nuk i kishin votuar në dy zgjedhje parlamentare. Ndaj ky kompromis dhe konsensus, le të themi, i arritur sot në deklaratën përfundimtare pra në joint statement të dy delegacioneve tona të përbashkëta, është preje e këtij vullneti politik të opozitës. Pavarësisht se kishte amendamente për të cilat nuk u gjet konsensus, në fakt nuk mendoja se amendamenti që ne kishim propozuar ai që i bënte thirrje qeverisë për të zbatuar ligjet e vendit, pra kuadrin ligjor, për të respektuar konventat ndërkombëtare, për të zbatuar kushtetutën e vendit, të ishte shumë problematik për të pranuar nga majoranca e sotme. Po ndërkombëtarët e mbështetën? Ndërkombëtarët janë të prirur, ndërkombëtarët themi këtë radhë delegacioni i Parlamentit Evropian, për të sillë në tryezë një dokument i cili të ketë konsensusin e palëve politike shqiptare, sepse herë tjera në rast se nuk ka patur një konsensus dhe miratim të një deklarate, ka ardhur pikërisht sepse nuk ka patur dakordsi midis forcave politike shqiptare. Dhe sigurisht nga ana tjetër që janë të interesuar që të mos bëjnë, të mos krijojnë moll sherri, pra të mos lënë asnjë hije e cila mund të dëmtojë miratimin e rezolutës. Kjo rezolutë sotmja, ky statement, pra kjo deklaratë sotmja, është e nevojshme sepse është një rezolutë e përbashkët e këtij grupi parlamentar, e këtij forumi le të themi të parlamentarëve shqiptar dhe evropian, është e rëndësishme sepse i paraprin rezolutës së raporterit për Shqipërinë në Parlament Evropian. Diskutimi i saj do të jetë diku nga muaji nëntor, ku Parlamenti Evropian shpreh mendimin e tij në mbështetje të malljes së statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Pra, besoj që ishte e rëndësishme edhe për këtë arsye. Pavarësisht se sikurse e thatë ju, ka patur gjatë këtyre dy ditëve diskutime, por më lejohet vetëm një sqarim për pjesën që thatë i mbyllur për mediat. Në rast se me të vërtetë ky ka qenë njoftimi që mediat kanë marrë sot, atëherë kjo është një shkelje flagrante e transparencës. Këto takime janë zhvilluar gjithmonë në praninë e medias. Jam interesuar sot në mëngjes kur mritëm në sallën e Hotel Rognerit për takimin sepse nuk ishte asnjë prani media dhe me gjithë justifikimet e bashkëkryetarit të delegacionit zotit Balla i cili tha se mediat zgjohen vonë në mëngjes dhe nuk mund të mrinë në orën 9. Ne në orën 9 kemi qenë aty. Më pas mësova se nuk ishin lejuar të hynin takim dhe se ka patur një rrëmuj, po e quaj rrëmuj me mirëdashje, por kur mediat ishin njoftuar që duhet të vinin vetëm për deklaratën përfundimtare të orës 12:30. Dhe më vjen keq që humbi pjesa e parë e diskutimeve dy orshi, pra nuk kishte asnjë arsye për të bërë takime dy orë të mbyllura. Sikurse ishte takimi i dieshëm, vazhdonte agjenda sot me pika të tjera, por në rast se kjo ka qenë diçka, le të themi, ka qenë një mesazh që është dhënë medias, do më duhet ta sqaroj që ka qenë një shkelje flagrante e transparencës së këtij procesi dhe e punimeve të këtij delegacioni dhe të këtij forumi i cili gjithmonë është bërë me dyert të hapura. Pak me vonesë, përgjithsesi më pas media erdhi prezant edhe në pjesën kur ne kemi konsumuar debatet me fakte. Për këtë javë të parë të qeverisjes së Ramës,
me një vullnet të hekurt, të pa dyshimt, për të çmontuar shtetin dhe strukturat e tij. Me një vullnet të hekurt, të pa dyshimt dhe me dëshirë të madhe për të zhbërë institucionet shqiptare, për të prekur institucionet e pavarura dhe të emruarit nga kuvendim në institucionet pavarura, dhe mbi të gjitha ajo që po bie edhe më shumë në sy, me një ndjesi të tërë shpërfillje, jo vetëm ndaj opozitës, por me një ndjesi shpërfillje dhe shkelje flagrante të ligjeve të vendit. Të gjitha këto fakte janë bërë prezente në diskutimet që ne kemi patur me parlamentarët evropian, jo sepse ne kemi dëshirë që të kemi disa sy dhe vesh të tjerë rreth rrotull nesh që dëgjojnë se çfarë po ndodh, por sepse është detyrim i sinqert mes palëve, në ulemi si palë në Trujezë, që gjërat të thuhen ashtu siç janë. Sikurse është një detyrim i sinqert përpara të gjithë atyre shqiptarëve që nuk kanë votuar për këtë maxhorancë që është sot në pushtet, por edhe për ata që e kanë votuar që nuk kanë pritur që kjo maxhorancë të sillet me një shpërfillje të tillë ndaj ligjeve dhe institucioneve të vendit. Shqetësimet kryesore, të paktën nga ajo çfarë dëgjuam nga gjithë debatet, janë emrimet në polici, dhënia e doganave për një në administrim një kompanie të huaj, ka pasur interesim edhe për çështje specifike nga zonja Fajon apo edhe nga zonja Doris Pak, të cilët u interesuan në njërin anë për bastet online, anën tjetër për shkarkimin e kreut të antikontrabandës. A janë këto shqetësimet, cilat u morën pa i quajnë shënim, a do të reflektohen në qëndrimet e europarlamentarëve për sa i përket Shqipërisë? Duhet mos harrojmë që europarlamentarët vinë për takimin në Shqipëri pak ditë mbas publikimit të raportit zyrtar të Komisionit Evropian, i cili është dokumenti që i referohen të gjitha institucionet e tjera evropiane, mbasi Komisioni Evropian është ai që monitoron dhe ndjek zbatimin e gjithë reformave në Shqipëri. Pra, duhet të them që të gjithë europarlamentarët erdhen me një bindje të tyre dhe me një realitet të krijuar tashmë, edhe sepse e njohin Shqipërinë, por edhe sepse kanë marrë një dokument i cili ju jep atyre mundësinë të lexojnë përplotësimin e reformave të kryera. Okay, dokumenti është deri në momentin deri në fund të gushtit, themi në fillim të shtatorit. Dhe kanë gjetur këtu një situatë në të cilën përveç atyre reformave të plotësuara deri në gusht, pra kur përpara se kjo qeveri e re të vinte dhe të fillonte nga puna, janë ballafaquar në diskutimet tona me një set tjetër të kundërshtive mbi ato çka progres raporti dhe vendet anëtare kërkojnë si garanci për procesin e integrimit të vendit. Më lejoni ta saksoj edhe një herë. Fakti që ne do të bëjmë opozit bazuar mbi fakte dhe argumenta, jo mbi baltën, shpifjen, sajesat dhe mashtrimet. Dhe fakti që ne këto informacione dhe fakte do t'i bëjmë të njohura për të gjithë partnerët tanë që kanë asistuar Shqipërinë këtë proces, që e monitorojnë Shqipërinë këtë proces, por ndaj të cilëve kemi dhe detyrimin për të qenë sinqertë, sepse duan një vend që të jetë pjesë e strukturave evropiane, një vend me standarde. Nuk bie ndesh me qëndrimin ton dhe me kërkesën ton të vazhdueshme, drejtuar të gjithë vendeve anëtare, Komisionit Evropian, Parlamentit Evropian, që Shqipëria të mbështesin marrjen e statusit për Shqipërinë në dhjetor të këtij viti. Para nuk bie ndesh sepse reformat që kanë qenë detyrim për statusin janë plotësuar deri në gusht të këtij viti. Pra statusi po jepet dhe është propozuar për herë të dytë nga Komisioni, sepse qeveria paraardhëse meritoi sigurisht dhe bashkëpunimi me opozitën kishte kontributin dhe ishte kontributi vet. Por sepse ne u munduam të ishim gjithë përfshirës dhe transparent në këtë proces. Pra, deri këtu dua ta ndaj nga qendrimi tjetër mos duket si një paradoks që në momentin që kërkojmë që Shqipërisë në dhjetor të konfirmohet marrja e statusit të vendit kandidat, raportojmë për një sër faktesh të cilat mund trombin vendet anëtare. Sepse sigurisht një vend anëtar, dhe nga vendet e fuqishme jo vetëm por dhe vende tjera, nuk e mirpret faktin që brenda një dite të shkarkohet një strukturë e tërë e luftës kundër krimit ekonomik të policisë së shtetit. Nuk e mirpret faktin se kjo drejtori e cila është pjesë e drejtorisë së luftës së krimit të organizuar, jo sepse janë direkt të lidhur dhe kanë ndjesinë dhe tonën për 80 njerëz që në një ditë pezullohen nga puna, por sepse ata vetë kanë monitoruar punën e policisë së shtetit gjatë gjithë tyre viteve, sepse në dokumentat e tyre, në misionet e tyre të ardhura në terren, policia e shtetit dhe sidomos drejtoria e luftës kundër krimit të organizuar ka marrë vlerësimet maksimale. Pra të shkarkosh në një ditë të gjitha ata persona, pavarësisht se quhet pezullim, se këto janë terma për të shtyrë kohën dhe për të krijuar një lloj rrëmuje.
të shkarkosh në një ditë të 10 persona, të shkarkosh deri më sot vetëm nga dy institucione në statusin në nënpunësit civil, 80 nënpunës civil vetëm nga Ministria e Drejtësisë, 15 janë në listë pritje, dhe 70 të tjerë nga Ministria e Brendshme. Është 200 sot numri atyre të cilët kanë marrë mandatën, o janë larguar, ose po presin vetëm firmosin e letrës për të larguar nga puna. Nuk dim ende sa do të mbri ky numër deri në fund të dhjetorit, kur me arsyen e ristrukturimit të institucioneve, shumë nga punonjësit administratës publike, për cilën janë investuar energji, kohë, buxhet, jo vetëm i brendshëm i këtij vendi, por i gjithë këtyre taksapaguesve evropian që kanë asistuar gjatë gjithë këtyre viteve me ndihmat e tyre dhe me grantet e tyre. Nuk dim sa do të mbri ky numër i shkarkimeve. T'ju thuar sot partnerëve evropian se emrimi i drejtorit të policisë së shtetit është një emrim në shkelje flagrante me ligjin. Por t'ju thuash atyre të cilët kanë nevojë të dëgjojnë që policia e shtetit është e pavarur, nuk është politike, nuk ka varësi nga politika, është e trajnuar, është për të luftuar krimin, është sigurisht për të bërë hetimin, është për ta parandaluar krimin. T'ju thuash që drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ka qenë numërues i Partisë Socialiste në zgjedhjet parlamentare të 2013-s. Unë kam respektin maksimal për të gjithë numëruesit. Respektin maksimal për orët e sakrificës që kalojnë qofshin ata të Partisë Demokratike, Socialiste apo të tjerët në procedurat tona të gjata të numërimit. Por nuk kam garancinë se një njeri i cili është personi kyç i besimit në momentin kur numërohet vota për një parti politike, mund të jetë i paanshëm në ushtrimin e detyrës së tij. Shto këtu faktet që nuk është në përputhje me ligjin. A ka për këtë informacion institucionet ndërkombëtare që janë në Shqipëri? Sigurisht që kanë, sigurisht që kanë mund për trajnimin e policisë. Sigurisht që kanë informacion, të gjithë kanë informacion, sepse fatmirësisht në këtë proces Shqipëria nuk ka nisur sot. Ky proces, procesi i integrimit në strukturat evropiane, është një proces i cili ka vite që ka nisur në këtë vend. Nuk mund të thuash, dhe sigurisht që të gjithë janë në dijeni të këtyre fakteve, se nuk e dinë se një drejtor sot i policisë së burgjeve, kur burgjet janë një nga prioritetet 12 prioriteteve të Bashkimit Evropian, është një person i cili është i arrestuar, nuk është as i akuzuar, as mbas tash e themi, por i arrestuar për trafik personash, nga një ministër socialist. Ministri i Brendshëm socialist në vitin 2003. Pra këto nuk janë fakte që nuk trondisin dot dhe nuk bëjmë përshtypje tek ndërkombëtarët. Këtë e kam fare të qartë. Sikurse nuk mund të mos ju bëj përshtypje që doganat e shtetit shqiptar sot, me një vendim qeverie, po kërkohet që të asistohen dhe i kalohet parlamentit një vendim qeverie vetëm për të marrë një vulë notërie nga parlamenti shqiptar, të asistohen për asistencë teknike nga një agjenci private. E përsëris, kemi asgjë kundër ndaj agjencive private të lobimit dhe tjerat, por doganat shqiptare, vetëm në 5 vitet e fundit, nga viti 2008 deri në vitin 2013, kanë përfituar vetëm fondet Bashkimit Evropian, nuk përfshi këtu binjakzime me vënde antare vetëm ose bankë botërore, pra projekte tjera. Por vetëm nga fondet BE-s 10 milion euro për modernizim dhe asistencë teknike. Dhe unë sot në takim kam bërë publik një reagim të drejtorisë në Komisionin Evropian e cila merret pikërisht me taksat e doganat, që është krejtësisht është kundër marrjes një agjencie të huaj për të mësuar doganat shqiptare se si duhet të veprojnë doganat shqiptare për diçka të cilën e kanë mësuar dhe janë trajnuar gjatë gjithë këtyre viteve me 10 milionë euro nga fondet e Bashkimit Evropian. Por më tepër ju siguroj që ky do të jetë një problem shumë i madh edhe në raportin që ka dogana shqiptare, sepse është në të njëjtin sistem, quhet nomenklaturë kombinuar në sistemin teknik, që do thotë që shishja e ujit dhe gotës ka të njëjtin kod si për vendin Itali ky lloj uji, si për vendin Shqipëri dhe tjerat me radhë, do të ketë probleme në raportimin e të dhënave financiare nga Shqipëria dhe nga vendet tjera të Bashkimit Evropian për një agjenci të huaj. Ka vendet Bashkimit Evropian, të cilët kanë shkëmbime tregtare me Shqipërinë, që e kanë të ndaluar me ligj që raportojnë agjencive të huaja për shkëmbime tregtare që ata mund të kenë me Shqipërinë. Dhe të gjitha këto janë probleme, sepse thash konfirmojnë shpërfilljen që i bëhet ligjit, konfirmojnë shpërfilljen që i bëhet institucioneve vendase, sigurisht edhe shpërfilljen që i bëhet taksapaguesve evropian dhe institucioneve evropiane. Në qoftë se shprehet DG Taksudi apo drejtoria në Komisionin Evropian përgjegjëse për taksat kundër marrjes së një firme private për asistencë teknike doganave, do të thotë që është shprehur kundër pikërisht ata që do të bëjnë vlerësimin nesër të përmbushjes së standardeve në rrugtimin evropian dhe të performancës së doganave. Pra, këto janë çështje të gjitha madhore. Ne do të bëjmë opozite përsëris të bazuar mbi fakte. Askush nuk duhet pres që ne do të heshtim
apo do të mbyllim gojën, për faktin se Shqipëria ka një proces shumë të rëndësishëm dhe një vendim shumë të rëndësishëm për të marrë në dhjetor të këtij viti. Ne duhet ta marrim statusin e vendit kandidat jo vetëm sepse kemi zbatuar reformat dhe kemi merituar, por ne duhet ta marrim statusin e vendit kandidat edhe sepse me statusin e vendit kandidat monitorimi për ruajtjen e standardeve evropiane në këtë proces do të jetë më i madh dhe sigurisht do të jetë më i vështirë për qeverinë për të ndërmarrë veprime të tilla abuzive. Për hir të këtij statusi, a jeni të gatshëm të bëni lëshime? Ju sot për shembull për hir të arritjes së konsensusit për çështjen e rezolutës përfundimtare të takimit, tha që hoqet dorë nga amendamenti 14, në mos gaboj, nëse ishte ky numri i saktë. Pra jeni të gatshëm të bëni lëshime edhe nga roli juaj opozitar në raport me dëshirën për të marrë statusin në 9 dhjetor? Opozita e kam thënë këtë gjithë në kohën kur në opozitë ishte Partia Socialiste dhe sigurisht është i njëjti qëndrim dhe sot, është institucion. Opozita nuk është e jashtëligjshme dhe opozita nuk është një grup njerëzish të mbledhur së bashku për të pirë një kafe dhe për të bërë pazaret politike me majorancën aktuale. Në momentin që konsensusi është i domosdoshëm për vendin, sikur se ishte një rast ky sot, dhe sa herë të ketë nevojë për ligje të cilat janë pjesë e procesit të integrimit, apo për reforma të cilat janë kusht për ecim përpara të procesit të integrimit, opozita do të jetë mbështetëse. Kjo nuk do të thotë që opozita do të heshtë dhe do të ulë zërin ndaj veprimeve arbitrare në zhbërje të shtetit. Nga Komisioni Evropian kemi marrë propozimin për marrjen e statusit të vendit kandidat, sepse Shqipëria konsolidoi dhe plotësoi reforma të cilat janë reforma të rëndësishme. Kemi marrë liberalizimin e vizave dhe nga vendet anëtare dhe në këtë proces të vështirë të liberalizimit të vizave jemi prapë një nga vendet i cili nuk ka abuzuar me këtë fitore themi të gjithë qytetarëve shqiptar, për faktin sepse strukturat tona ishin të afta të krijonin një siguri për kontrollin e kufive, për faktin se lufta kundër krimit organizuar shkatrimit të bandave kriminale u vlerësua nga Komisioni Evropian dhe vendet anëtare. Nuk t'jep njëri gjë sepse ka për zemër Shqipërinë në rast se nuk e meriton. E provuam dhe me statusin e vendit kandidat. Pa ka shumë skeptik edhe me Shqipërisë. Në Europë. Por nëse nuk e meriton, nuk të thonë do të fjalën e mirë. Vjet u lam peng për çështje të cilat mund të konsideroheshin edhe shumë mikro. Tre ligjet ishin tre ligje, nuk ishin tre reforma madhore. Por ama ishte një kush për të vërtetuar se sa ishim të gatshëm ne për të vendosur konsensusin politik. Ju e kujtoni mjaft mirë, komisioneri Fyle ishte kundër edhe propozimit të kryeministrit Berisha për referendum. Twitteri i famshëm, disa twittere. Për referendum, gjë që do të thotë se kërkonin me ngulm të shihnin palët në tavolinë me një konsensus të përbashkët për procesin e integrimit evropian. Por ajo çka ka ndodhur dje nuk mund të jetë një skenar i përsëritur për ne. Ne jemi krenar që i dha mundësin Shqipërisë dhe Shqiptarve, si kurse jemi koshient edhe për rezultatin e zgjedhjeve të 23 qershorit, por askush nuk mund të thotë se marrja e statusit të vendit kandidat dhe konfirmimi për herë të dytë nga komisioni vjen sepse realizimi i masave kritike të kërkuara qartë në 12 pika si garante për kalimin e një fazë më lartë në këtë proces nuk është përmbushur. Është përmbushur me përgjegjësi të plotë nga qeverisja e Partisë Demokratike. Sfida që ka përpara kjo majorancë është të vazhdojë dhe të konsolidojë mbi ato reforma. Në rast se thuhet ka progres në progres raport për luftën kundër korrupsionit, për zbatimin dhe për krijimin e një kuadri të plot për luftën kundër korrupsionit. Në rast se thuhet që janë të gjitha strukturat në fuqi për luftën kundër krimit organizuar. Në rast se thuhet se stabiliteti ekonomik i Shqipërisë u tha edhe sot në takim. Shqipëria ka ruajtur si asnjë vend tjetër nuk ra në recesion, u tha sot në takim. Dhe ka patur një stabilitet makroekonomik të kënaqshëm. Sigurisht nuk patëm një rritje 8%, 9%, por patëm një stabilitet makroekonomik të kënaqshëm. Në rast se ne arritëm të mlidhnim të ardhurat dhe të mos dëmtonin edhe gjatë këtij viti të fushatës zgjedhore dhe pas fushatës zgjedhore dhe pas i humbëm performancën financiare të vendit, të gjitha këto janë asete të cilat janë garanci për vendet evropiane se Shqipëria ka hyrë në një rrugë të sigurt. Sinjalet e këmbana të alarmit, për to du të mbaj përgjegjësinë kjo qeveri që është sot. Përgjegjësia jon është deri në fillim të muajit shtator, kur kjo qeveri erdhi në pushtet. Deri në atë datë, ju dha mundësinë shqiptarve, Komisionit Evropian,
të konfirmoj marrin e status të vëndit kandidat për herë të dytë. Përgjësia e kësa qeverie, për të mos shkatruar atë që kemi bërë, dhe për të mos dëmtuar imazhin e vëndit, dhe për të mos dëmtuar reformat e vendosura me këmbngulje dhe me kosto në këtë vënd, fillon nga data 16 shtator e tutje. Kjo periudhë e këtë tre mueshi është periudhë prove për qeverinë e re shqiptare. Nëse duan të shkatrojnë, sepse i pari njëri jo interesuar për marrjen e statusit të vëndit kandidat, është kryeministri Rama, sepse marrja e statusit do t'i krijonte më shumë kontroll mbi kokë, gjë të cilën nuk i jep dorë të lirë për të bërë ato veprime që ka bërë. Por në rast se duan të marrin statusin e vendit kandidatet konfirmohet në 10 orë, duhet patjetër të jenë rigoroz në plotësimin e detyrimeve, të cilat janë pjesë e marrëveshjes stabilizimi asociimit, e marrëveshjeve që kemi me vendet anëtare, por njëkohësisht detyrimet të procesit të integrimit. Përndryshe, do ta kenë shumë të vështirë që të bindin jo vendet anëtare skeptike, por dhe vendet anëtare më dëshamirëse se Shqipëria po vazhdon të hecë në atë rrugë që ishte konsoliduar. Përballë kësaj që ju e quani pra shpeshherë edhe një revansh apo edhe shpeshherë shfaqet edhe me elementë të më të kaluar sa revansh në fakt. A kemi një opozitë fortë, unifikuar që ta realizojë atë mision që ju thatë, pra që ne do të qëndrojmë fortë, do të jemi opozitë fortë, por do të japim edhe kompromis. Unë nuk besoj se një individ, një grup apo një komunitet bëhet i fort me njëherë dhe merë kthesë në situata një ditë mbas i ka ndodhur një ngjarje. Është vërtet që mbas humbjes në zgjedhjet e 23 qershorit, sigurisht që do duhej një periudhë e rimëkëmbjes dhe riorganizimit të opozitës. Ne sot jemi përballë dy fakteve. E para, opozita për shkak të një pazari dhe shoppingu politik, është më pakët në numër, se sa realisht do duhet kishin qenë mandatet e kësaj opozite. Dhe ndoshta nga një herë, kjo mund tjetë një argument për të menduar se ndoshta jo gjithmonë konsensusi politik dhe konsensusi ndër partiak, pavarësisht se mund bëhet për arsye madhore për qeverisur vendin, por ndonjëherë mund të konsiderohet dhe si tërheqje nga gjërat në cilat beson më shumë, dhe mbështetësit e tu ndoshta edhe këtë nuk ta falin. Rasti LSI? Sigurisht. Megjithatë, LSI-ja sot është në një majorancë tjetër, pra është në majorancë me Partinë Socialiste. Dhe për të lidhur mendimin, ne thashë jemi sot para, domthonë opozita ka sot është ndodhet para dy fakteve. E para një opozitë e cila në parlament gjendet përpara një majorance shumë të madhe, në cilën nuk mjaftonte asnjëri 83, por duhet blihej edhe një deputet për të krijuar një majorancë absolute dhe për t'i thënë opozitës që ne nuk kemi nevojë për konsensusin politik, sepse ne i kemi numrat për të votuar ligjet me 3/5. Dhe në një sistem parlamentar si Shqipëria me një dhomë parlamenti, 3/5 janë standard për të sjellë së bashku opozitën dhe majorancën. Pra në momentin që ke krijuar 84 vota vet, kjo do të thotë që ne nuk kemi nevojë dhe nuk i konsiderojmë si opozitë. Por nga ana tjetër ka edhe një argument tjetër i cili qëndron, që kjo opozitë është një opozitë e cila siç e kemi treguar dhe në debatet e fundit, besoj që debati për aktin normativ të rritjes së borxhit dhe të marrjes së një huaje financiare vetëm për të bindur qytetarët që Shqipëria është në krizë dhe për të dëmtuar performancën ekonomike të vendit, tregoi dukshëm që opozita ishte e unifikuar cilësore në të gjitha diskutimet dhe e gatshme për t'i bërë ballë me argumenti çdo lloj tentative shkatruese të kësaj majorance. Të njëjtën ndjesie kanë patur të gjithë edhe në takimin me parlamentarët evropian që kemi zhvilluar, gjë që do të thotë që ne jemi gati për t'i qëndruar me fakte një opozite siç ka nevojë Shqipëria. Do të ishte e pamundur pavarësisht se jemi munduar dhe e kemi thënë shpesh herë gjatë gjithë fushatës elektorale se çfarë modeli do të sillte qeverisja Rama, por pakush nga ne mund ta kishte çuar mendimin deri në fund dhe të mendonte se gjatë kaq pak ditëve do të kishim një dëshirë të shfrenuar për ta shkatruar shtetin tërësisht. Qartë. Zonja Bregu, faleminderit, është kënaqësi gjithmonë t'ju kem këtu. Faleminderit Patrik. Mirë miq, kemi ardhur në fund pak sekonda në studion e alarmit, sepse kemi shkuar pak shumë në hak të reklamave, por Dajana Shabanit na thot temat kryesore që ka sonte në orën 21.
Mund pak sekundat e kalarmi, po do të marrë një minutë sot, sepse do të prekim pak nga të gjitha, do të jemi kështu tek mohimi i disa viteve punë tek një zonje, do të jemi tek një kronik që mua personalisht më prek shumë tek një fëmijë autik, por sigurisht as batuta dhe as sarkazma që në kronikën e parë, që është një super kronik të paktën për mendimin tim e ndërthurur me një film të realizmit socialist, të gjitha këto vetëm pas pak në orën 21 mos mungoni në alarm. Shumë aromë realizmi socialist në alarm. Faleminderit, Dejana. Oranews.tv është edhe faqa jonë në internet, ku do të gjeni gjitha zhvillimet kryesore, përfshirë këtu edhe bisedën me zonjën Bregu. Ndahemi këtu, natën e mirë.